تاكو زويت حليم هوتي هون بتوشي نازمي زوبي مشاني مرسين برسج فربال جوكوتا دحروبة تادمينستروار دجيمي دش جد دش متور بتتم تور بي دجيمي اكسبيرت زف اسماني سيكوين سفتر pastaj dëgjimin e drejtorit të shkollës, si dhe prova të tjera materiale të vlerësuara dhe të analizuar të gjitha një nga një gjatë shqyrtimit gjyqësor, ka konstatuar se nuk ka gjetur elementet e të akuzuarve, elementet e veprës penale të kishpërdorimit të detyrës zyrtare, ashtu siç pretendon prokuroria. Andaj, për të akuzuarit Halim Hoti, Hon Bytyshe dhe Nazmi Zogaj ka marrë gjykim me cilësinë e kaliruar nga akuza në mungesë të provave. Të dëmtuarit janë uzuar në kontest civil.